أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد فلندريم تدخلين بيتم الله عز وجل صلوات بيغامير عليه الصلاة والسلام من لجراتنا لجرات الفقه jurisprudentës islame dhe jemi në ligjëratën e radhës në kapitullin e haxhit. Sot me lejen e Zotit Xhelala do flasim pra llojet e haxhit varësisht nga umraja. I pare për llojeve të haxhit është haxhi mufrid apo ifrad, që do thot haxhiu në këtë haxh e bën niyet, pra vetëm kryerjen e haxhit pa umre. I dyti është temettu, që këto shumicën e haxhive apo të gjithë haxhit tanë e kryen në Mekë, pra është haxhi i cili kryhet në muajt e haxhit. Pra bëhet niyeti vendoset se do ta kryej spari umrën para haxhit, pra në muajt e haxhit. Pra në Mekë hyn për ta kryer umrën, e kryen tawafin edhe sa për umra, pastaj ruan kokën ose i shkurton flokët dhe me këtë lirohet nga ihrami dhe obligimet e tij. Dhe pas përfundimit të umrës lirohet nga gjitha obligimet e ihramit dhe normalisht qëndron në Mekë, pra në mënyrë që me të Dhulhijhe të njëjtit vit ta bëjnë niyet pra haxhin me kryen nga Mekja dhe të vazhdoj pastaj kryerjen e obligimeve të haxhit. Ky haxh quhet haxhi temettu. Por të na zakonisht kur shkojnë haxhit e kryejnë umrën, pastaj më njëherë pas 2-3 ditëve fillojnë ceremonitë e kryerjes së haxhit. Edhe kjo mund të bëhet pra do thotë kryerja e umrës së pari në muajin Shawwal, pra kryet umra, pastaj pas 1 muaji gjysmë 2 muajve pra kryet edhe kryerja e haxhit. Edhe ky lloj i haxhit quhet haxhi temettu, pra haxhi me umre. Dhe ky haxhiu mutametti pas hedhjes së gurëve në Xhamratul Aqaba dhe pas lalimit nga ihrami me rrugën e kokës ose me shkurtimin e flokëve, duhet me thirr një kurban, një dash, një dele. Dhe dele mund ta zëvendësoj pra një e shtata lopës apo e devës. Transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij fjalët e Xhabir ibn Abdullah, i cili thot atë vit kur ndodhi lufta e Hudejbijës, me pejgamberin Allahu e therrëm një deve për 7 vjet dhe një lopë për 7 vjet. Thot lopa vlen për 7 kurbana. Në një version tjetër thuhet hadithit e kryetëm haxhin për nga njëjti sahabi Xhabir ibn Abdullah me pejgamberin sa dhe me atë rast e therrëm një deve për 7 vjet dhe një lopë për 7 persona. Pra ky është kurbani për të cilën Zoti xhallahu ala tha në surën Al-Baqara ajeti 196: فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. E kur jeni të sigurt, pra ai që e kryen umrën para haxhit duhet me thirr një kurban që i vjen maslehti. Nëse nuk ka mundësi me thirr kurban, le t'i agjëroje 3 ditë gjatë haxhit ose 3 ditë gjatë haxhit, pra e 7 ditë kur të ktheheni. Këto janë 10 ditë të plota të agjërimit me kurbanit. Dhe kjo është rregull për ata që nuk e kanë familjen pranë xhamisë së Shej Qabës. Pra fiksoni Allahu dhe dijeni se Allahu është ndëshkues i rrept nëse nuk i kryeni obligimet dhe dispozitat e Zotit xhallahu ala. Dhe këtë kurban haxhiu pra e therr si shenjë falënderimi ndaj Zotit xhallahu ala se Allahu azza wa jall ja mundsoi udhëtimin gjigant të madh me 1000 kilometra, por që u përgjigj ftesës së Allahut azza wa jall për ta kryer umrën edhe haxhin. Andaj edhe haxhis kanë thënë ulemaja i lejohet që me hungur mish nga kurbani vet, madje jo që i lejohet, por i pëlqejë dhe rekomandohet fetarisht që kurbanin që e thërr njeriu ta hajë edhe një pjesë vetë edhe me familjen e vet. Thot Xhabir ibn Abdullah, i njëjti sahabi, në hadithin e Buhariut që ka regjistruar këtë transmetim, thot ky sahabiu mishin e kurbaneve tan e kemi ngrënë 3 ditë gjersa qëndronim në Mina. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na lehtësoi me fjalët hani nga mishi i kurbanit edhe merrni me veti. Prandaj hongrom nga mishi i kurbanit edhe morëm me veti. Po thot e ka leju pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që me marr për mishi i kurbanit edhe me ngrënë për veti. Nëse haxhiu nuk mund të thërr kurban, pra duhet me agjëru 3 ditë në ditët e haxhit edhe 7 ditë të tjera, pra kur të kthehet pas përfundimit të haxhit tek shtëpia e tij. Do thotë nëse s'ka mundësi edhe s'ka parë me thërr kurban, me agjëru 3 ditë derisa ndodhet në ihram në muajin e haxhit, ndërsa muajt e haxhit që shtohet më herët janë Shawwal, Dhulqa'da
dhe 10 ditë e para të muajit Dhul Hijja, të thotë 2 muaj edhe ditë. Andaj agjërimi është më mirë të shtyhet deri në momentin e fundit me shpresë që mund të gjendet në një pjesë e parave apo parat që vlejnë për thelin e kurbanit. Është preferuar pra të agjërohet dita 7, 8 dhe 9 e muajit Dhul Hijja. Edhe pas kthimit të përfundimit të haxhit, pas kthimit në shtëpi, duhet të agjëro edhe 7 ditë tjera, do thotë pas kalimit të ditës e Yamut Tashrik, për çka dhe ne japim me kuptua dhe aludojmë fjalët e Zotit xhallahu ala në surën Al-Baqara, wa sab'atin idha raja'tum. Dhe vazhdoni me agjërim, pra mi bua 10 ditë plota edhe 7 ditë kur të kthehen në shtëpitë e juaja. Mirë, nëse nuk agjëron dhe fillojnë ditët e therrës kurbanit, edhe s'ka mundësi tjetër pas me therr kurban. Thotë Imam Shafiu, konsideron që në vend këtyre dyreve mund të agjërohen 3 ditë të tjera, Allahu te mësmiri. Po për të pranuar ky lloj haxhit, haxhi tamattu, që është nga haxhet më të preferuar dhe që e kryen shumica e xhilerëve sot në Mekë, kushti i parë është të kryhet tavafi umrës ose pjesa e tij më e madhe në muajit e haxhit. Nëse kryhet pra në Ramazan, ky lloj do thotë tavafit, ky nuk ka mundësi asnjëherë me u quajt haxh tamattu. Mirë, po nëse bën 3 rraf të këtij tavafi në muajin Ramazan, ndërsa 4 të tjerë linë në muajin Shawwal, ky do të llogaritet haxh tamattu tek mëdhëbi Imam Ebu Hanifës. Kushti i dytë që spari të vesh ihramet për umrë dhe ta kryej tavafin e umrës para se të vesh për zot ihramin për haxh. Që obligimet e umrës dhe haxhit do kryej me një rrugë, nëse pasi ta kryej umrën kthehet në shtëpi dhe po atë vit shkon haxh, ky haxh i tij nuk do të ishte tamattu. Që haxhiu të mos jetë Mekas, pra të mos banojë në dohonën brenda mikatit edhe brenda Mekës kur nuk dëshiron të marr si vendbanim të banimit, nga se Mekas edhe atyre që janë brenda mikatit nuk lejohet me kry haxhin tamattu ata të cilët janë brenda kufive të Mekës apo brenda mikatit të Mekës apo xhileve të Mekës. Thot Allahu azza wa jalla, "Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram." Ky rregull thot vlen vetëm për ata që nuk e kanë familjen pranë xhamisë së Shejt Çabës, pra nuk janë banor të Mekës së bekuar. Mirë, por nëse Mekasi del jashtë kufive të mikatit, pastaj para se me fillu pra muajit e haxhit, për të vlen dispozitat sikurse me qenën pra banor i huaj edhe sikurse mos me qenë banor i Mekës. Prej llojeve të haxhit është edhe haxhi qiran, është ai haxhi apo ai haxhi i cili don haxhiu e bën në miqat niyetin për kryerjen e haxhit dhe umrës bashkërisht. Dhe pas faljes së 2 rekateve të namazit për ihram thot Allahumma inni uridu al-umrata wal-hajja fayassirhuma li wa taqabbalahuma minni. O Zot, do thotë unë dëshiroj që ta kryej umrën edhe haxhin, edhe më lëso mua kryerjen e tyre dhe ma mundso të më pranohet një gjë e tillë. Pastaj thot telbien me fjalët labejke bi hajjatin wa umratin ma'an. Përgjigjem ty o Zot jam me haxh së bashku me umrën. Dhe para hyrjes në Mekë haxhiu duhet me bëu tavafin rreth Çabës 7 herë pra mosjell, ashtu që 3 rrethat e parë do të kryej me ecje të shpejtuar. Është sunet që 3 parat me ecje të shpejtuara dhe 4 të fundit ngadal. Pastaj midis Safas dhe Mervas do ta kryej sajin, ashtu që do të bëj 7 xhiro, duke filluar nga çdo rreth nga Safa dhe duke përfunduar në Merva. Këto janë obligimet e umrës. Dhe më njëherë pas saj do të vazhdoj të kryej pra obligime dhe ceremonitë e tjera të haxhit. Madje me ihram të njëjtë pa u liru nga obligimet e tij. Do ta kryej tawaful qudum, ndërsa pasi do ta kryej sajin dhe ceremonitë e tjera të haxhit, siç i kryen njëjtë edhe haxhiu i cili e kryen haxhin ifrad apo është haxhi mufrid. Ceremonitë e umrës duhet me i kryej para ceremonive të haxhit, nga se kështu ka thënë Allahu azza wajal, "Faman tamatta bil umra ila al-hajj." Ai që kryen pra umrën edhe do thotë e kryen këtë umrë para haxhit. Kjo është shpallur në lidhje me haxhin mutamatti, por në mënyrë indirekte kanë thënë ulemoja dhe komentatorët ka lidhje me haxhin qiran. Ai haxhiu nuk e run kokën ndërmjet umrës dhe haxhit, nga se ky është cenimi i dispozitivave të ihramit për haxhiun i cili e kryen haxhin qiran. E lejohet që njërin pas tjetrit të kryet 2 tavafa për umrë dhe për haxh, sepse ai e kryen atë me çka është obliguar, me kusht që për shkak të vonesës së saj të umrës dhe shpejtimit të kryerjes së tavaful qudumit, pra ka bërë mëkat. Kushtet për pranimin e haxhit qiran, që haxhiu para kryerjes së tavafit për umrë, pra nëse paraprakisht e ka bërë niyetin vetëm për umrë, ta bëj niyetin për me kryej pastaj edhe haxhin. Që tavafin për umrë ta kryej para qëndrimit të obliguar në Arafat. Nëse para Arafatit nuk e kryen tavafin e umrës,
haxhi i tij asnjëherë nuk mund të quhet hax qiran. Dhe ky njeri nuk është obliguar të thërë kurban, të cilin e thërë haxhiu i cili pra e kryen haxhin qiran edhe tamattu. Por duhet të thërë një kurban për mëkatin nga se e ka braktisur umrën pa qëllim, pa justifikim, apo e ka braktisur një obligim që u dash me kry. Andaj gjithashtu këty person nuk i lejohet me hungur ushqim kurbanit, për shkak se ky kurban është për shkak të mëkatit që e ka lëshu. Nëse ushqimi që therrët i kurbanit për haxhiun i cili kryen haxhin qiran edhe tamattu, këty i lejohet pra me hungur ushqim. Në tret që tavafin e umrës ose pjesën më të madhe të tij ta kryejnë në muajin e haxhit, të jetë për atyre që banojnë jashtë miqatit të Mekës, siç është rasti i haxhilerëve që kryejnë haxhin tamattu, që për shkak të kryerjes të umrës t'i kaloj haxhi. Pra haxhi qiran është sipas dietarëve me mëdhëbet Hanefi më i mirë se haxhi tamattu, nga se kanë thënë se është shumë më i vështirë për të kryer se haxhi pra tamattu. Pejgamberi sa kishte vendosur me kry haxhin, ndërsa pas kësaj ja kishte shtuar umrën dhe në këtë mënyrë ishte bërë haxhi i qiran. Ky qëndrim pra pajton me disa transmetime që kanë ardhur, transmetime të cilat pra përshkruajnë haxhin e pejgamberit alayhisalatu wasalam, duke transmetuar Ibn Abbas thotë se kishte dëgjuar Omerin duke thënë e kam dëgjuar pejgamberin sallam se në fushën El Aqiq, pra është brendia e luginës Dhul Hulejfe, të cilën pra Abu Azil llogaritet si miqati i banorëve të Medinës. Thotë pejgamberi sallam, thotë Ibn Abbas se ka dëgjuar Omerin, se ka dëgjuar pejgamberi sallam në këtë vend pra Dhul Hulejfe, atani lejla atin min indi rabbi azza wa jall qala huwa al-aqiq فقال صلي في هذا الوادي المبارك وقال أمرة في حجة. E transmeton Buhariu në Sahihun e tij. Tha sonte nga Zoti më ka urdhëruar, pra më ka ardhur një emisar, Xhebril Emini, dhe më ka thënë fal në këtë luginë të bekuar dhe thuaj umrën në hax po e kry. Imam Muslimi e transmeton nga Anas ibn Malik, hadithin e vërtetë se ka thënë: Inna inda thafinati naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda ash-shajarati فلما استوت به قائمة قال لبيك بعمرة وحجة معا وذلك في حجة الوداع أو حجة الوداع. Thot isha të gjuri i devës së pejgamberit sallam pra një druri. Kur devja në të cilën ishte ai sallam u ngrit, ai tha labbaika bi umratin wa hajjatin ma'an. Thot kjo ka qenë në haxhin lamtomis. E bëra niyet me kry pra umrën dhe haxhin së bashku ya rabbal alamin. Haxhilerët si ne mas lehtë kanë me kry haxhin tamattu. Pra nga se është më së lehti me i shpëtu gabimeve të ihramit. Ai që kryen haxhin ifrad apo qiranin në ihram është më gjatë dhe haxhiu pra është vështirë që të ruhet nga gabimet e ihramit gjatë kësaj faze, për dallim nga i cili pra e kryen haxhin tamattu, nga se nëse ka harxhime materiale për thirrjen e kurbanit është më lehtë për ta kryer dhe është do thot më afashkurt dhe më pak rrin në periudhën e ihramit, nga se ihrami për haxh pra e vesh ditën e 8 Dhulhijhes në Mekë, ndërsa haxh në ditën e 10 të Dhulhijhes në mëngjes. Pra i bën praktikisht një ditë e gjys, ndërsa do thot në këtë ditë mundet me urujt lehtësisht nga gjunohet mëkatet, kurse do thot ihramin gjatë ditëve të tjera, do thonë gjatë kryes së haxhit qiran dhe ifrad i bie haxhiut më gjatë në ihram dhe ka më vështirë si bajtjen e tij, po ashtu edhe ruajtjen nga rënja në gabime gjatë ihramit. Dispozitat e haxhit pra që kanë të bëjnë vetëm me femrat. Normal, gruaja në haxh si mashkulli, me dallimin e disa dispozitat se të cilat kanë të bëjnë vetëm me femrën. Dhe këto dispozita janë përmendur veç në vende të ndryshme të librave të fikut. Këto po i përmendi do honë ndarës në një version të shkurt edhe të thjesht për t'i kuptuar. E para është dispozita lidhe me veshjen e ihramit. Na e dim burrat se si veshin për haxh. Normal veshja e grave dallon prej veshjes së burrave. Femra mbetet në veshjen e saj të zakonshme, pra të qepur, këpucë, dorza dhe çorape. E mbulon kokën dhe nuk e ngre zërin gjatë recitimit të telbijes. Pra do dallim nga mashkulli i cili vesh dy pelerina, pra dy llojet e ihramit, e cila është nga pjesa e avretit, pra nga kërthiza deri tek në gjunjt, edhe më poshtë, pastaj pjesa e dytë prej kthizës deri tek qafa, në dy pjesë të ihramit. E dyta, dispozita lidhe me tavafin, pra
Gjatë kryerjes së tavafit gruaja nuk nxiton si mashkulli, pra me me hapa shpejt, as nuk i zbulon durt, pra siç bëjnë meshkujt. Në të llovi nuk e prek Hajarul Aswad edhe nëse i vjen mundësia, dhe nuk falet prapa mekamit Ibrahim, për shkak se është domthonë femër dhe normalisht mundet me ndodh, do thotë të llovi pa qëllimshme edhe pengesë për meshkujt. Dispozita lidhur me sajin. Në saj nuk ngjitet në kodën Safa nëse ka të llovi dhe nuk vrapron midis dy vende të caktuara. Dispozita lidhur me Muzdalife për femrat nuk obligohet me kurrë kompenzimi nëse për shkak të llovisë nuk arrin në Muzdalife, pra nuk bun deri në të nesërmen në namazin e sabahut. Dispozita lidhur me tawafu ziyara. Gjithashtu për gruan nuk ka kurrë kompenzimi nëse për shkak të mërstacioneve ose gjenjes, pra lehonis pas linjes e shtyn kryen e tawafit ziyare. Dispozita lidhur me tawaful wada. Për gruan nuk është caktuar kurrë kompenzimi nëse për shkak të mërstacionit apo nifasit nuk e kryen tawaful wada. Dispozita lidhje me çështjen e hedhjes së gurëve. Pra për gruan nuk është e qortueshme nëse për shkak të llovisë e shtyn hedhjen e gurëve jashtë kohës së cilën është preferuar hedhja atyre. Dispozita në lidhje me rrutjen e kokës, me motra muslimane, gruaja dhe femra nuk e rrun kokën, por i shkurton vetëm pak flokët e saj. Dispozita lidhur me mahremin. Femra muslimane nuk në haxh nuk niset pa burrin apo pa mahremin. Pra, nëse nuk e ka viherin, nëse nuk e ka dajën, axhën, vllavin apo djalin në moshën madhore. Gjithsa është në gjendje të prises idet për shkak kurrizimit talak, gjithashtu do thotë nuk obligohet për haxh ose vdekjes së burrit. Pra, për gruan muslimane, pra sipas dietarëve me mezhebit Hanefi është ndaluar me unis me kry haxh ose umre pa pasur mahremin, pra e saj. Dispozitat e haxhit kanë të bëjnë me vetëm fëmijët në moshës jo madhore. Pra haxhi i fëmijës i cili nuk ka hyrë bylyk, femër ose djalë, është i drejtë, por në Islam llogaritet, pra tek dietarët e mezhebit Hanefi është haxh nafile, dhe me të nuk largohet obligimi i farzit haxhit, pra me të cilën obligohet një musliman. Për shembull, nëse njësi e kryen haxhin dhe kjo halas ka një bylyk, për shembull dhe ka anës 11 vjet, i shkruhet sevap edhe i llogaritet haxh vullnetar. Por kur të hyn bylyk edhe kur të rritet, obligohet me kry patjetër edhe haxhatul islam që llogaritet haxhi i parë në Islam. Thot pejgamberi sallallahu në hadithin e Imam Muslimit, duke transmetuar Ibn Abbasi. رفعت امرأة صبيا لها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ألي هذا حج؟ قال نعم ولك أجر. Thot një grua kishte ngritur me duart vet fëmijën e vet dhe kishte pyetur pejgamberin ja Rasulullah, ai llogaritet apo i numërohet edhe këtij voglushi haxhi sevap? Tha pejgamberi po, ndërsa ti ke shpërblim. Dhe normalisht nëse ceremonitë që nuk ka mundësi me i kry gruaja, që nuk ka mundësi me i kry djali për shkak moshës jo madhore, i kryen kujdestari, pra i saj, ndërsa nuk i lejohet që të kryej ato të cilat fëmia mund të kryej, donën në qoftë fëmijë i cili di me dallu, pra sidomos për fëmijën i cili është mumejjes, pra i dallon gjërat. Vetëm se për të fëmia i thot nona rre, se unë të kryej, një gjë tillë nuk lejohet, por nëse s'ka mundësi me kryej, atëherë do thot domthonë lirohet. Dhe këtu bën përjashtim edhe tawafi, të rekate që i fal domthonë pas tawafit te mekami Ibrahim, do thot nuk ka nevojë as me i fal kujdestari saj, por e lirohet edhe fëmia. Dhe tawafi normalisht duhet me kry fëmia i cili është mumejjes, i cili di mi dallu gjërat, e nëse nuk është mumejjes, atëherë e bar kujdestari i tij në krah me kulic apo mbi gjokset e tij. Kështu vepron edhe në Arafat dhe ceremonitë e tjera të haxhit, siç janë saji, hedhja e gurëve edhe kështu me radhë. Tirmidhiu transmeton fjalën e Xhabirit kur thot kur për kryenim me haxhin me pejgamberin selam, na thonim telbijen në vend të grave, nësa hedhnim gur në vend të fëmijëve tanë. Dhe kujdestari normalisht është i obliguar të kujdeset për fëmijën në mënyrë që të mos bëj diçka që është ndaluar, siç është veshja e rrobave të qepura, përdorimi i aromës e të ngjashme. Por nëse fëmia bën, do thotë ndonjë gabim, edhe nuk lën ndonjë nga obligimet e haxhit ose ruknet e haxhit, ai nuk është i obliguar me kompenzim dhe nuk pagun kompenzim për gjërat e lëshuara, nga sa ai nuk është i obliguar me këtë ritual në përgjithësi. Nëse fëmia bëhet i moshës madhore dhe i ka vesh ihramet dhe përsit ihramin për niyetin për haxh para qëndrimit në Arafat, haxhi i tij do të konsiderohet haxh fars dhe me të ai ka largu obligimin e tij të kryesë haxhit një herë gjatë jetës së tij. Nëse ihrami nuk e përsit, ai haxh do të jetë vetëm haxh vullnetar,
rasti i njëjtë edhe është edhe me persone që ka çrregullime mentale. Nëse para Arafatit i ka kryer obligimet, por nuk është mentalisht i vetëdijshëm, dhe i vjen vedia para Arafatit, e kryen Arafat me vedia, ky llogaritet haxh Islam e lejen e Zotit xhallahu ala, nëse e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Andaj mjaftohemi me kaq, pastaj vazhdojmë për haxhin, ismunin haxhi ifrad edhe meselet e tjera. Zoti të mos mirë, alhamdulillahi rabbil alamin.